Po jam me ty që të shem me menu naj sen me bo. E po të, po, po, po rri me ty. Po ani dhe shpjet jam unë të paktën s'po t'japi men më, po rri qëtu me ty. Po ani dhe zemra më po rri me ty që qëtu me gjetë një zgjidhje bile të paktën ose me menu mirë, ose pi him fellit, pi him fellit. Se nuk është që pi fellit veç për ty, po, po edhe, edhe do sene tjera i kom kry. Ça ka, ça pat me mu, moj? Ku që më quhet, e ja, Allah, Allah, Allah. Egli, rregullo mikrofonin. Allah, Allah, Allah. A u qumë për që ati e për me hek pak? Atëherë mos më fol më fare për lojën. As do a erdhe me qëllim këtu, mos më fol më do bëjmë këtë, po do bëjmë jo, atë, ti the, s'jam për me qëllit. Kërcënime tjetra tjetra. Ti the, jam për me qëllit. Po, S'jam. A erdha unë, the me qëllit, erdhe këtu po më mëson tani kërcënimet, Jo, luftën, gjënë, jo, jo nuk du, më- faleminderit o, jo, shumë, me a të erdhe me mësu- qëllit? Jo, me të mësoja ke hajgare. Atëherë mos më fol fare për ça me bë me këta. Nga Jo. nesër e mbrapa bëj ça të dush me këta. Qofse do që të rri këtu. Jo, më...